ki nati nga Driloni këto, kur zë kom përru, kjo babat mua, ki nati për mua. Pse, qa? Dini ka me Jonidën këtu? Fiks. Ja dhanë letrën këtina, dha që në finale. Riu në qaj atë, Riu shëra vite më ndaj. Mu, Neve na çojnë mu finale. vullnetin edhe Gresën. Edhe një pas ka me dojë, për prej neve. E, ma ata nuk e di kur, nashta Ma vonë. ma vonë. Na zhaj ka bo dhe Amo vete. jo se si vjet vish tri finalist. Ama Leo tha unë e kom i shuk dritat. Kështu s'ban. Kështu s'ban. Që kështu s'u pëlqen tash, unë nuk keshi këtu. Kështu s'u pëlqen. Të bën shumë kundër njonit, nuk keshi më. Ato e noni. Bravo, Jo, s'qëm të folje hiç. bravo. Këtu s'dihet kush e shyn. Kush po shlaj fit? Gjesti, me gallë dysh. Gjithë këtë një kjenë në gjesti. E pse për mi tavolin për shku me Bravo. bre. Se është bad boy. Tash kam janë nisë mu bo Batman. Batmani. A ke numru ma frik? Kajt, më duket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4. Nuk e di. Ose na i video për Hajde dhe TikTok pak ma të i gjatë. dish dhe ma Hajde gjatë. dhe pak ma gjatë. Oj, luqke, e lëgël. Shumë i Luqke, lëgëli. A e di zemër që ti E di dy sa javë ditë kur i vogël kanë jetë, mora. ndodh nominime s'kan ditë çka me të vetë. Po, Për jo, Driloni s'kan ditë më mbeta. E ty për çka të E kanë din vetë ti ty? që natë Përveç e, gojës flëqeki, Viti tri ty ha? stran men me përshëndet femnën Po tonë. dhe veç I thash ato dini mu porsi. më kap mu, E, di, veç ato zemër. dini mu më Po kap. s'ki çka me Po çka me të prap kopra se aty tjetër, prap, çka ke Ja po u kam tjetër, shel a me të gojën kapën Lela, dham zemër se dhe ke te kish, jashtet po, ja u me kam na shel kurgjo. gojën. Qa ma kam shel mu? Ja u kam Po, shel të Lejla të me veran kon mirë gojën. zemër Dolla s'mirët mu me jo, ty, hala. hec. Te të veran. Hec zemër Ja, mu jo. s'mirësh. Po te, po de. Hec Po lloj ti mirë. shakon edhe në Tini si ta Lejla gjest. t'ka tjetër thonë, tavolin. Gjest, po bre, qa Lejla ku po t'ka dham bre thonë ty? ty, zemër Po, mos me more, nejt ku me po dham bre ty? Rovenën, Ha? me Merë një Gresën, gotë me plastike, Soren, sa me diçka. Gjestin, me Drilonin dhe je ti je çu ke nejt dhe tani e qite Gjestin si finalist. Si fitus, më falë. S'ka lidhje, a më shtë mrena, apo Edhe shë erdhe më the mu ta qita Ane, Gjestin a ty, ty peshe ta bona. najkun, Tash a ke a bu peshe Lejlës, najkun. lidhjes tonë a mu A peshe zemër. najkun? Kën. A peshe najkun? A di qa shë e zemër? A peshe Ai najkun? zemër ato që i fiton jashtë 10 vjet ki me punu, s'ki me mujt me fitu. Po, a, ani dë, shumë mirë. Qto peshe? Kujdes mikrofonin. Qto peshe Po dë, zemër? edhe Që unë ti të ki shoh me ti një- munu, po dë, ke- edhe ti ki me çka tash? munu 10 vjet me fitu, qto që Gjesti ka me fitu për një javë ditë. Po që ta tash po shko për masa? Dashi, E që tash po shko dhënë, pra për zemër, masa? sa du. E tash po shkon për masa ti Jo, na s'kam frapa? nevojë se kroni Po kom të qa mija. çde ti? Ti se di sa kam më Gold digger. Ti se di zemër sa Gold kam. digger. Jetë që të. Ti je thjesht një gold digger femër. Që ta vi këti. O, deka. Ish kom të i ngu. O, dha. Po dolle, bre. Erdha dini me jeni. A din çaj bjen gold digger? Ha? A din çaj bjen? Jo, Gold digger. s'di anglisht. Çaj jetë. Ma shpjega? Çaj jetë. Po ma shpjega. Çarja jetë. Seriozisht. Seriozisht e kam. Gold digger? Po ma shpjega Hajde ky që shpjego shë ma, se qa tani... është? Qa është? Seriozisht e ke? Qa Po, është? po, Kush je Hajde. ti ti orientohesh Qa? një femër në të mënyrë? Çfarë u? Po më kapësh ti tash mua? A po më kapësh ti mua? Nuk e di çka është, Po, po mos ma shpjegu po, ky. po, po. Është femra që shkon Mas pare. Po ne shkoj mas pare. A më gjeti Sipas Se veç i këshir ku ka pare. materialist. Materialist. Po Qa s'u kam? leje bre, leje Po, de. bre, sor bre, oj Po, de. sor, mos u përzi. Deri shtë, Po të deri shta, që të shpjegoja, mrena, Xhenet. sa ke që të mrena, se, Leo, po se du ma ka, shpjegu. do me Çfarë thonë, zemra s'po të ja? dashni për to, a? Çka është Ta ajo? që ti e realizove me Çka vetë është kjo vetën se ai maskorë, ma mundet shpjego shumë këtë pare se me unë bo nuk jashtë, prish kohë. shumë pare mundet me bo jashtë, tash do me thonë ti prap i mirë për to, Jo, a? ne s'kallzova A ty. tash je tash prap e mira, Kallzova ty, bas zemër. qasojna, unë e përshvilloj qëtë fjalë. Qaq. Kallzova unë E, ty, po tash, për, për që ty kjo dallimi është. mes teje dhe mes atina, jo Që mes kjo meje është. mes E, po, atina. unë tash po të Ku kallzoj për ti dina çka ashta je. na s'folim hiç, kur.